Të Uta Basket po shfrytëzon periudhën dy javore të ndërprerjes së kampionatit kombëtar të basketbollit për shkak të grumbullimit të ekipit kombëtar për të përgatitur më mirë për periudhën e mbetur të këtij kampionati. Objektivi madhor i Të Utës mbetet fitimi i titullit kampion, aq i dëshiruar për këtë skuadër që po jep prej disa vitesh tonin kampionatit të basketbollit shqiptar. Të Utë është afruar far pranë titullit, duke koleksionuar kupa dhe një finale prestigjioze në Balkan League, por titulli kampion ende mbetet aspirat e kësaj skuadre. Ekipi është kompletuar edhe me lojtarë të ri në periudhën e dimrit, çka e ka rritur më tej performancën e kësaj skuadre. Të Uta zhvilloi një ndeshje me ekipin e Elbasanit me synimin për të parë gjendjen e skuadrës pas eliminimit nga Kupa e Republikës, një eliminim i çuditshëm ky, si dhe për të testuar lojtarët e sapo bler, si dhe djemt e mbërritur nga ekipet zinxhir të Akademisë së Të Uta Basket. Trajnerët dhe lojtarët shprehen optimist për ndeshjet që do të luajnë në pjesën e mbetur të kampionatit, si dhe për fitimin e titullit kampion. Vim pas një humbje, pra ekipi vjen pas një humbje befasuese në Kupën e Republikës, duke pasur në konsideratë që vjet fitoi dy kupa, do ta pyes trajnerin ekipit si duket situata në ekip, pra si është gjendja e ekipit. Po i skep pauza 2 weeks. Po përfitojmë nga ky rast që kemi dy javë fushim për shkak të mbledhjes së ekipit kombëtar. Duke qenë se edhe neve në përbërjen e ekipit kemi dy lojtarë të ekipit kombëtar siç është Agolli dhe Hamati. Përfitojnë dhe lojtarët e tjerë të sapo ardhur, që është Lloyd, përfiton nga kjo mungesa e Agollit për të shfaqur ato që ai mund të bëjë në lojë. Jam shumë i kënaqur nga loja që tregon ekipi im sot, ishte një lojë korrekte. Atmosfera në ekip është shumë mirë, jemi pothuajse gati për vazhdimin e pjesë tjetër të kampionatit. Ekipi vaj disi se my team play is very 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 correct. Ka reaguar pozitivisht në stërvitje për të eliminuar defektet që janë shfaqur gjatë kësaj ndeshje, gjatë këtyre ndeshjeve. Yes, of course, every time touch this is a question. Gjithmonë sa që merrni intervistë, më pyesni për neshin e kaluam të kupave. Neshin të kupave ishin janë të kaluam. Ato kanë kaluar, nuk kemi më si diskutojmë ato. Ajo është një gjë që ndodhi një herë, jo. Besa se ka për të ndodhur më. Vazhdojmë përpara, gjithmonë për të qenë kampion të këtij viti, këtij sezoni. Kemi ecë shumë mirë në sezon, kemi gjithë gjërat në favorin ton. Jemi 3 fitore larg ekipit që është në vend 2. Unë nuk më intereson kush është ekipi që është në vend 2, unë duhet thjesht të jem i pari gjatë gjithë kohës derisa të mbaroj kampionatin. Cili është objektivi i ekipit për pjesën tjetër të kampionatit? I say, this have big potential. E dini se përgjigjen time është ne jemi kampion, ne jemi skuadra më e mirë që ka kampionati shqiptar deri në këtë moment. Kemi në vërtet 3 fitore diferencë nga ekipi i vendit 2, po unë nuk jam i kënaqur me këtë, duhet të ta thelloj këtë rezultat fitoresh dhe sigurisht është shfitimi i kampionatit. Stërvitja është mjaft serioze në ekipin ton. Gjithçka është shkon për smirë, kështu që nuk shoh në gjop se ne mos jemi fituesit e kupës. Say this is an ambition and club this is a champion. Sa për këne ardhur në ekipin e Të Utës, diçka për situatën që ke gjetur në këtë skuadër, si duket me situatë, atmosfera në skuadër, mënyrën se si bëhet, se si stërvitet ekipit dhe shokët e skuadrës, apo ambientohet në pak me lojën e tyre apo? I'm excited to be here to start off by saying that. Ndjehem shumë mirë në qytetin e Durrësit. Është një qytet që është shumë i bukur, gjithashtu dhe njerëzit janë shumë të mirë dhe të respektueshëm. Për sa i përket shokëve të ekipit, ato janë vërtet një grup shumë i mrekullueshëm. Shpresojmë që të dalim kampion këtë vit. Të luash me këta është shumë e thjeshtë, pasi janë gjithë profesionistë dhe bëjnë lojën duket shumë e thjeshtë. Shpresojmë që të arrijmë qëllimet tona. Kokën ne kthejmë pak mbrapa tek ndeshjet e Kupës së Republikës, një eliminim i papritur i Të Utës. Si e ka përjetuar ekipi humbjen edhe cilat janë motivet që po e shtyn përpara për të vazhduar dhe pjesën tjetër të kampionatit me sukses? Atëherë humbja e ndeshjes së Kupës ishte mjaft e vështirë për duka përdir, duke qenë se e çuam edhe veten në një avantazh të sigurt për të shkuar në finale.
edhe na vjen shumë keq domethënë që lëm atë ndeshjet na i nga duar sepse po të ishim në finale kishim shumë besim që mund ta arrinim ta fitonim dhe kupën. Por tani ajo iku nuk mund ta kthejmë dot më mbrapa dhe kemi atë kompeticionin më të rëndësishëm përpara kampionatin që është edhe trofeu që na mungoi vitin e kaluar edhe aty është fokusi kryesor tani. E ka gjetë ekipi entuziazmin e duhur për të vazhduar pjesën tjetër të kampionatit? Normalisht ajo humbje ishte demoralizuese dhe na u desh pa kohë që të merrnim veten, por tani besoj nga hap pas hapi do të arrijmë në formën optimale dhe të përballemi me ndeshjet e rradhës në kampionat. Cili shikon si ekip favorit tjetër përveç të Vodës për fitimin e kampionatit? Po favoritët besoj se do jenë tre, Vllaznia dhe Goga bashkë me ne, kështu që do jetë luftë treshe. Ne fatmirësisht kemi vendin e parë për momentin dhe kemi një diferencë të konsiderueshme nga këto dy ekipe dhe shpresojmë që ta mbajmë vendin e parë. Edhe pastaj këto dy ekipe të përballen me njëra tjetrën edhe ne presim kundërshtarin. Edhe pse ishte miqësorë, po ishte një ndeshje që u rivalizua, pra ekipet e morën seriozisht. Cili është opinioni juaj për këtë ndeshje dhe si u paraqiten dy ekipet, pra edhe Tavuta po edhe ekipi juaj Elbasanit? Patjetër. Atëherë, siç e the edhe vetë, neve vlerësuam si ndeshje, duke parë që edhe ndeshjen për kupë që luajmë Durrës, bëmë një paraqitje lintoze, duke parë që ekipi i Tavutës është shumë më lart se ne, është ekipi kampion dhe është ekipi në fuqi që është vend parë. Por ne ndoshim të bëshim maksimumin këtu, jemi në fushën tonë, gjithmonë kemi bërë ndeshje shumë të bukura. Edhe sot dha maksimumin, e morëm shumë seriozisht, siç e patë vetë ju. Uroj sukses ekipit të Tavutës dhe objektivi jonë ndjesë që Superliga. Si e shikon të Tavutën? E shikon si favorit numër 1 për të fituar titullin kampion? Patjetër, me kontingjentin që ka Tavuta është potent për fituar titullin kampion. Lojtarët i ka. Urojë suksese. Po Elbasani. Objektivi jonë është Superliga, dhe tash jemi vend parë, edhe pse kemi ndeshjen e kthimit me Kamzën, që patjetër këtu në Elbasan objektivi jonë është fitoria. Shpresoj që shkojë gjatë siç duhet.